Rama po përgatit atentatin më të rëndë në historinë e 32 vjeçare të pluralizmit politik shqiptar. Kështu deklaroi kryeministri Sali Berisha pas mbledhjes së grupit parlamentar të opozitës. Sipas Berishës, Rama po përgatitet të marrë përsipër përdorimin e votave për të emëruar opozitës përfaqësuesin e saj. Opozita është e vendosur të qëndrojë në mbrojtje të votës të gjithë atyre që votuan kundër kësaj qeverie dhe për opozitën. Bardhi pas takimit e deputeteve të opozitës hodhi akuzën në drejtim të mazhorancës se po mban të bllokuar Komisionin për Reformën Zgjedhore. Nga kolegët deputet të grupit parlamentar mbi aferën e portit të Durrësit, të dhënat janë shqetësuese.